Poza joshse, ish kandidatja për deputete Spartak Njëlës tregon format bombastike dhe i vë flakën rjetit. Ish kandidatja për deputete partisë së Spartak Njëlës vion të kryoj zhurmë në rjetet sociale. Ajo është bukuroshja Arnida Çapi. Së fundmi, juristja ka nxjerrë në pavë të pasmet pranë një jet ski me mbishkrimin verëshishme. Për më tepër, Arnida ka publikuar edhe video teksa zhytet si një profesioniste vërtet. Fotot hot i nxjerrin në pa linjat perfekte të saj.